Nitshin, Nitshin shkyn shmajt. Knock, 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 knock. Very low vej janë. Këtë njoni, a më doket. Po, ka këtë njoni, ka këtë njoni. White, knock. Jo njoni po ton. Knock. Nelt, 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 nelt. E mytës ato. Nelt, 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 nelt. A ki, skam, skam, skam. Gjit, të gjit. Knock. Ushe blok kane bona bajda. Ta gjut o tjetre, se është në zonë. Ajt me talim. Gjohem na. Zonë ato shë hanë ato kapa kapak. Vesh të ashtë ja ha krytu në snipe. E zonë, shka shamura i snipe. Oh, shit. Oh, shit.